Di çfarë kam vënë re me vajza të ndryshme të njohura që ka pafund meshkuj nga showbizi që i shkruajnë. Pasi i e bërë pjesë e programit, kështu vajzat të showbizit kanë ngacmuar? Pafund. Au. Pafund. Jo një, dy, po pafund. Nuk e di ta shpjegoj se un kam një tip. Njëra këtej nga ora. Po dhe ka pasur them drejtën, realisht, por që nuk e di, nuk e di çai kam bër, domethën për shtypje. Po ndoshta kam gjaku në ëmbël. Ndoshta nuk është se më kanë ngacmuar shiqar ose kanë thënë diçka, por Rusë mos bëjmë magji plak, çunat kanë ngacmuar kështu në Instagram. Jo, jo, shiqysh zot, jo, jemi rahat në kjo pjesë. Po pse më çun king? Po mirë të king jam brapë. Po ndodhe, nuk po them që s'ndodh, por shiqysh s'ka ndodhur tash, e kupton ti njëri ti për shembull. Të kam qef, ek shumë pëlqen. Bëjmë muhabet tjetër apo? Bëjmë muhabet tjetër se e po tani diku do të tumboni po. Do, jo, ndodh, realisht ndodh. Të gjithëve po. S'është pyetje për mua, nuk më pëlqen të përgjigjem të këto pyetje, e kupton? Ore, ndodh, është normal. Ty mes 1000 mesazheve që të vinë ditë Instagram mund të ketë edhe nga njerëz të tillë. Shohin fat ju, janë me adresë, janë me adresë goce.